Përshëndetje dhe mirë se vini në World Update, do t'jeni me mua Sali Doçin për gjatë minutave në vijim për të parë zhvillimet kryesore sa i përket luftës mes Rusisë dhe Ukrainës, por gjithashtu edhe konfliktit të armatosur në lindjen e mesme mes Izraelit dhe grupit palestinez Hamas. Do të ndalemi padyshim tek zhvillimet më të fundit cilat po ndodhin aktualisht në luftën mes Rusisë dhe Ukrainës dhe deklaratave të fundit që janë bërë qoftë nga Perëndimi por qoftë edhe nga Rusia. Presidenti Rusis Vladimir Putin deklaroi në një takim që pati me pilotët rus se nuk ka asnjë interes që të pushtojë një vend aleat të NATO-s apo antar të NATO-s për gjatë muajve në vijim. Putin deklaroi se Rusia nuk do ta ndërmarrë një hap të tillë pasi nuk është në synimet e saj, por ai u ndal tek avionët F-16 për Ukrainën, të cilët janë premtuar Kievit nga Perëndimi, duke thënë se nëse një avion F-16 i cili i përket Ukrainës gjendet edhe në territoret vendet NATO-s, atëherë Moska nuk do të ngurojë që të kryejë një sulm ndaj këtyre avionëve dhe t'i godasë ata, duke lënë një mesazh të nënkuptuar se për Rusinë nuk do të jetë një problem goditja e vendeve të NATO-s, për aq kohë sa Perëndimi vazhdon që të suportojë Ukrainën nëpërmjet armëve dhe municioneve të ndryshme. Por teksa flasim për avionët F-16, cilat Ukraina i kërkoi që në nisjet luftës, por Perëndimi dhe mbi të gjitha Washingtoni ishin të pavendosur për t'ia dhënë ato, do duhet kuptojmë rëndësinë pikërisht të këtyre avionëve dhe se çfarë mund të bëjnë ato në fushën e betejës. Siç edhe kësova, Rusia i kërkoi këto avion pikërisht në nisje të luftës. Këto avion, cilët kanë mundësinë që të ecin me një shpejtësi prej 900 kilometrash në orë, janë përdorur për herë të parë pas luftës së dytë botërore, por zhvillimi i tyre kryesor erdhi në vitet 70-80 nga firma amerikane e cilat i prodhonin këto avion. Ato kanë mundësinë që të bëjnë gjuajtje precize nga lartësi të largëta dhe fillimisht Ukraina i kërkoi këto avion në mënyrë që të mund të mbronte hapësirën e saj ajrore në nisje të konfliktit dhe të kontrollonte avancimin e forcave ruse në frontin e betejës. Këto avion, siç edhe kësova, kanë mundësinë që të kryejn pra disa gjuajtje precize, ndërsa siç e theksova në fillim, Ukrainës këto armë apo këto avion më saktë nuk ju dhanë. Më pas përgjatë verës së vitit të shkuar ishte Suedia, Belgjika, Danimarka, Norvegjia dhe Holanda që u zotuan se do t'i dhurojnë Kievit avionët luftarak F-16. Por dërgesat e këtyre avionëve janë vonuar për shkak se pilotët ukrainës do duhet që të trajnohen në mënyrë që të mund t'i përdorin këto avion dhe pritet që ato të mbërrin në Kiev në muajt e verës. Kjo është arsyeja pse Vladimir Putin dhe Moska është alarmuar nga prania e avionëve F-16 në territorin ukrainës. Vendosëm me vëmendjen tonë të tjera informacione për diskutuar më tej mbi një sulm i cili tronditi Harkivin të mërkurën, duke lënë të plagosur 19 persona, një person të vrarë dhe në mesin e të plagosurve ishin edhe 4 fëmijë. Këto pamje që po shohim në këto momente janë shpërndarë në Telegram pasi në Harkiv u diskutua se të mërkurën është përdorur një bombë sekrete e Moskës e cila deri më tani nuk ishte parë në frontin e betejës. Këto pamje që po shohim aktualisht nga rrjetet sociale X tregojnë edhe momentin e shpërthimit të kësaj bombe në Harkiv dhe sipas asaj që është mësuar nga mediat ndërkombëtare, bëhet fjalë për një bombë të epokës sovjetike e cila është modifikuar nga Moska, duke vendosur asaj krah fluturues në mënyrë që të mund përshkruaj një distancë më të gjerë. Goditja e një prej këtyre bombave mund të shkaktojë një krater prej 15 metrash të thellë, sipas asaj që thon analistët perëndimor. Duket se Moska po avancon me bombat e saj sovjetike, duke modifikuar ato, në një kohë që Ukraina po lutet që të marrë sistemet e mbrojtjes raketore dhe të bombave Patriot nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo bombë, e cila u konsiderua bomba sekrete e Moskës, në fakt ka ngritur alarm edhe tek Kievi, pasi ajo do të mund përdoret edhe në qytete të tjera ku Moska synon që të kryejë goditjet e radhës. Zhvendosim me vëmendjen tonë tjetër informacion për të diskutuar tani më mbi çasjen e Perëndimit mbi luftën në Ukrainë. Ishte presidenti i Francës Emmanuel Macron, i cili deklaroi se synojnë që të dërgojnë trupa në Kiev nëse shihet se Ukraina po humb luftën kundër Rusisë, pasi diçka e tillë nuk mund të ndodhë. Megjithatë, kjo mbeti në vrazhdën e deklaratave të Macron, pasi deri tani NATO nuk e ka miratuar diçka të tillë, por as vet Franca. Ndërkohë që Rusia, pas deklaratës së Macron, kërcënoi se nëse ushtarët francez do të shiheshin në frontin e betejës, ato do të ishin objektivi i parë i Moskës për t'u vrarë dhe jo ushtarët Ukrainës. Së fundmi është zbuluar një faqe në Francë e cila merri me rekrutimin e shtetësve francez për të luftuar në Ukrainë, një faqe e cila ishte false, por kishte, le të themi, detaje që mund ta lidhnin atë me Ministrinë e Mbrojtjes franceze. Parisi zyrtar ka deklaruar duke thënë se kjo faqe tani më është shkatruar nëpërmjet një postimi në rrjetin social. Ministria e Mbrojtjes franceze ka lënë ditur këtë detaj, ndërsa zyrtarët francez kanë thënë për agjencitë e lajmeve ndërkombëtare se dyshimet kryesore janë se pas kësaj ideje dhe pas kësaj faqeje fshihen pikërisht
zyrtar rus, cilët duan që të përhapin dezinformata në Rusi dhe të dezinformojnë qytetarët perëndimor sa i përket fatit të kësaj lufte. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë të War Update. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, së bashku do të shihemi sërish nesër për më trejat e fundit nga konfliktet më të nxehta globale.